Në policinë e shtetit ka një dashuri më të madhe për qend agjencë sa për policët e thjeshtë. Shuma të mëdha lekësh shkojnë çdo vit për ushqimin e Institutit të Përgatitjes së Qenëve të Policisë. Gjithnjë më pak për policët. Dhe sa më i madh bëhet fondi, aq më i madh është korrupsioni me tenderin. Sidomos tani që tenderat e policisë së shtetit i ka marrë në dorë ministri i ekonomisë Blendi Goxhe. Sipas njoftimit të bërë nga Policia e Shtetit në Agjencinë e Prokurimit Publik më 24 mars 2026, fondi prokuruar me objekt blerje ushqimi koncentrat për qenë dhe këlysh për Institutin e Përgatitjes së Qenëve të Policisë është mbi 512 milion lek. Bëhet fjalë vetëm për një lloj ushqimi sepse qenë marrin dhe produkte të tjera. Por cila është sasia ushqimi që do furnizohet me këtë fond të madh? Shifra është e fryrë edhe nga mbledhja fondeve për 3 vjetet e ardhshme së bashku. Në këtë tabelë shihet se instituti do të marrë në dorëzim brenda 2 muaj 101.417 kg ushqim koncentrat për qenë të rritur dhe 23.740 kg ushqim koncentrat për këlysh. Sipas të dhënave zyrtare të konsultuara nga Najon, Instituti i Përgatitjes së Qenëve të Policisë së Shtetit ka në organikën e tij mesatarisht 65 deri në 80 qenë që kryejnë kushtet e stërvitjes. Duke llogaritur këtë sasi që blihet për 3 vjet, rezulton për secilin qen mesatarisht 1.6 deri në 2 kg koncentrat në ditë.